Drejtën, fjalët që thuhen këtu duhet të kenë edhe logjikë. Në qoftë se ka një parti dhe një qeveri që në kohë të ndryshme, apo më mirë me thënë në dy kohë të ndryshme, ka aplikuar procedura të dhënies së naftës pa akcizë dhe pastaj pa lekë fare, është Partia Socialiste dhe qeveritë e saj Nano edhe Rama. Në qoftë se do t'i qëndrojmë logjikës që shqiptarët kanë ikur dhe një arsye shumë e rëndësishme është nafta, atëherë i bie të kenë ikur shumë herët, në dy periudha komplet të tjera. Kështu që logjika është gjëja më e mirë që duhet të funksionojë në Parlament. Megjithatë, unë nuk u çova për këtë, u çova për tjetër hall. Dy familje përcollën sot pa kthim shpirtin e tyre. Kush ka fëmijë e di fare mirë se ç'do të thotë që të përcjellësh shpirtin tënd. 1/3 në fillim ishte në betejë për jetën dhe tani për rehabilitimin e një traume të rëndë që nuk do të jetë më fizike, por mbi të gjitha do të jetë emocionale edhe mentale. E gjitha pasojë e një krimi, po e përsëris krimi të rëndë në një rrugë lagjeje. Vrasje me dashje për mua dhe asnjëherë aksident apo shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Një ngjarje e përsëritur në rrugë kombëtare apo rrugë shpejtësie, por edhe në rrugë vendore, qytetesh, po edhe lagjesh, madje edhe fshatrash. Dje kam publikuar një video të aksidentit, ashtu siç ndodhi, thellësisht reale, pa censuruar asgjë. Me një arsye, refuzimin për ta normalizuar një krim të tillë. Në fakt, baza ligjore që ne kemi, Kodi Rrugor në fillim, e pastaj Kodi Penal, e normalizojnë një krim të tillë. Në një standard krejtësisht, po e përsëris, normalizues. Një i pirë, jo thjesht i dehur, është një stad akoma më i lartë ai, po një i pirë. Për më keq, pastaj një i dehur që nget një makinë në rrugë, ndalohet, shoqërohet, dërgohet në paraburgim. Thuajse në çdo rast praktikisht është liruar apo lirohet pas 2 ditësh. Procedimi i tij vazhdon në liri. Në dimensionin e kodit rrugor, të dehurit i hiqen 11 deri në 13 pikë, nga patenta me 20 deri në 30 pikë, nëse i dehuri është kapur nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. I hiqen 4 deri në 8 pikë, nëse i dehuri është kapur nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Ngarkohet nga një gjobë vetëm prej 20.000 lekësh. Praktika është që paguan dy fishin e kësaj gjobe dhe me këtë mënyrë shmang pezullimin e patentës. Pra morali i të gjithës është që ti mund të pish, ti mund të dehesh, ti mund të ngasësh makinë, ti mund ndalesh në rrugë, ti mund ndalohesh, ti mund shoqërohesh, ti mund shkosh në paraburgim, ti mund procedohesh, por në krahun tjetër ty të hiqen vetëm pikë patente, e në krahun tjetër, akoma dhe më tutje, ty në rast se ke para, në rast se ke para, paguan në çast dy fishin e asaj gjobe dhe pezullimi i patentës tënde nuk ndodh. E bën një herë, e bën dy herë, në mënyrë të përsëritur shkon deri në 18 muaj ndalim apo pezullim të patentës, në rast se e bën 3 herë, po prap shkon në atë logjikë që thash. Nga 0.73%, nga zero deri, nga 0.73, siç ishte i dehuri i këtij radhe, i kësaj radhe, në 0.70 i hiqen 10 pikë, vetëm 10 pikë në patentën e tij. Ndërkohë, ai po hetohet për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimin e mjetit në mënyrë të parregullt, largim nga vendi i aksidentit. Ky është normalizimi ligjor që ne kemi. Ky është profili që përcakton sot kodi rrugor në referencë natyrisht të asaj që është votuar këtu shumë kohë më përpara. Ndërkohë banorët kanë një profil tjetër, pikërisht për të dehurin, profilin e një të forti që sundon lagjen, që sundon rrugët, që dehet dhe që vret njerëz. Natyrisht e kam thënë dje dhe do ta them këtu me zë të lartë në sallën e kuvendit. Kjo nuk është shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Kjo është vrasje. Dhe në qoftë se ne duam të bëjmë diçka në këtë aspekt, Gjëja e parë dhe themelore që duhet të bëjmë është që ndryshimet e reja që vijnë në Kodin Penal të riformulojnë pikërisht akte të tilla si vrasje me dashje. Një i dehur që nget makinën edhe kur ndalohet nga ligji, hyn në rrugë për të vrarë dhe për të vrarë me dashje. Faleminderit!